Përshëndetje miq të dashur. Ja erdhi dhe momenti i rubrikës së kuzhinës këtu në Report Televizion. E siç e dim të gjithë, në orën 8:10 në mëngjes fillon kjo rubrik, gjithashtu do të përsëritet edhe mbasdite në orën 17:10. E kam ardhur sot në një nga restorantet e Tiranës, ke Amantia. E kur themi Amantia, gjithmonë kemi parasysh që aty do të drekojmë një pizzë apo do të porositim me telefon një pizzë. Por ka një veçanti. Ky restorant nuk ka vetëm pizzën, por ka edhe pjata të shumë llojshme, që nga llojet e mishit apo të peshkut apo dhe të pulës. Por edhe pasat apo makaronat, siç i themi në shqip, me salca nga më të ndryshmet. Pra, është një, kur vjen në fillim, të duket që do të shijosh vetëm një pizzë, të cilat ne i kemi shijuar, edhe ju me siguri, por kemi dhe pjata nga më të ndryshmet. Pikërisht sot për këtë kam ardhur unë. Pavarësisht se na tundon pak aroma e pizzës, ne do të shohim së bashku disa pjata të përgatitura nga shefi i kuzhinës Amantia, nga Miri. Miri, mirë se gjitha. Përshëndetje, mirë se erdhët. Si jeni? Mirë, faleminderit. Mua më kishë marrë mali, që është e vërteta. Nuk e di nëse juve, ju kishë marrë apo jo, se di këtë. Edhe në më mërë. Mirë. Sot do të gatuajmë ndryshe. Neve sot? Ndonë se në përqenë ajo pizza. Po. Edhe ato shumë lëshmërit e pizzave që ju bëni këtu. Por, kishëm dëshirë të shikonim dhe pjata tjera, të cilat ju i keni këtu në restorantin tuaj. Çfarë do të bëjmë sot? Neve sot do provojmë disa gjëra nga kuzhina, po kryesisht sot ne do fokusohemi vetëm te fura. Tek fura? Po, fura jonë është e veçantë në Tiranë, se jo shumë lokale e kanë, domethënë. Mm-hmm. Edhe ne do përgatisim mish edhe mm-hmm. edhe një peshk. Edhe një. Po këto do jenë në furë. Do të jenë në furë. Po. Po. Njerëzit në përgjithësi janë mësuar që të vendosin tigan ose të ndezin zjarr ose të po. Të përpiqen të bëjnë shumë gjëra pjesë në kuzhinë ose të merren me shumë gjëra, kurse ne me pak gjëra do të tregojmë që mund të gatuojmë gjëra shumë të mira. Edhe ne ambisa të themi më njëherë se çdo vëm në tenxhere apo në në tigan, është vërtet kjo. Ne do të tregojmë që vetëm me një furë po mund të bëjmë shumë gjëra. Mund të bëni shumë gjëra dhe të gatuara mirë. Ky është një, si të themi, një fat që juve keni, sepse bëni edhe picat në furë, që fura është e ndezur, edhe mund t'i kaloni. Mund të themi që është ke gjetur më mirë praktikën apo lehtësinë për t'i bërë këto apo i japi një shije tjetër. Neve e kemi, pse mos ta përdorim. Pjatave. Neve e kemi furin, është tërkohën i ndezur, tërkohën ajo e ndrup, pse mos ta përdorim edhe për diçka tjetër, domethënë. Po. Që të krijojmë një shije ndryshe nga të tjerët, një shije ndryshe nga të tjerët, edhe çik me të vjetrën, pasi furat sot janë të gjitha me gaz ose me korrent, kurse jona është me dru. Dhe jo shumë, jo në shumë vende mund ta gjesh ose mund ta përdorësh akoma. Më pëlqen shumë kjo që the me të vjetrën. Po. Shumë më pëlqen. Pse gjesh e kaj shumë? Se është edhe fjala është i vjetër, edhe gatimi që ne do bëjmë është pak a shumë i vjetër. Nuk është me këto trende dhe reja, me kështu. Shumë mirë. Atëherë, çfarë do të bëjmë neve? Në fillim do bëjmë një role pule, të mbushur me, ne paraprakisht e kemi pastruar një pulë, i kemi hequr kockat, e kemi hapur, i kemi lënë vetëm lëkurën pulës dhe mishin. Edhe nuk kam vendosur t'i bëjmë një mbushje të lehtë, domethënë që është vetëm me djath, speca edhe sallam. Po. Po që gjithsesi në shtëpi mund të bëj një mbushje sipas dëshirës, se ka njerëz që nuk janë speca ose sallamin. Po sallamrat që ne përdorim kryesisht janë deri edhe po që ai ka yndyrën dhe krijon një shije çik më ndryshe nga të tjerë. Po, i jep shi edhe mishit të pulës. Në perfekt, ko mos të përqendroheshim vetëm te pula, kemi pastruar dhe kemi bërë pothuajse gati, thjesht do ta palosim. Po. Do ta vendosim në furrë të presim kornë pjekjes. Po. Tani, mund të themi diçka tjetër? Se kur themi që bëjmë role me pulë, imaginojmë që kemi marrë 2-3 fileto pule, i kemi rrahur ato, edhe kemi bërë role, në? Këtu që kemi bërë tek pula? Ne kemi marrë një pulë komplet. E kemi hapur, e kemi pastruar, i kemi hequr të gjitha kockat, krahët, këmbët, brinjët, e kemi pastruar komplet. Dhe pula është bërë një fletë e madhe, gjithë pula është një fletë e madhe. Qartë. Dhe do ta shohim pak që pse e lëm atë pjesën e ajo pjesa e lëkurës së pulës.
ne do ta mbledhim tani, që ta bëjmë gati edhe për ta pjekur. Mm-hmm. Pjesa e lëkurës është që kjo të bëhet krokante, mm-hmm. edhe aroma të ngelet, edhe mm-hmm. kur edhe jep shije. Në krokantes këtë. Në fund të pjekjes, pula mos të digjet mishi, mm-hmm. po të bëhet krokante lëkura. Lëkura është dhe mbrojtëse, mm-hmm. edhe ka dhe një shije, shijen e pulës, shijen e veçantë ka. E duam atë lëkurë. Ndonë se ne këto dietologët e mjekët tonë mos e si dorë. Shumë njerëz tonë që lëkura e pulës ose dhjami gicit janë dhe janë të dëmshëm në fakt, po që shia në fund e ato është, ato të dyja e kanë shien. Me qise sikur nga ato studime që janë bërë, ka rënë ajo teoria e si thuash, po të thonë që janë të dëmshme i ndyrat. Teori dalin për ditë, shia nuk e pranon. Shia jo është. Shia jo është. Kjo normalisht ne po e bëjmë në mënyrë të thjeshtë, domethënë se një profesionist do ta bënte me rjet, të mbështjellë shumë mirë, po duke qenë se zonjat në shtëpi nuk i kanë ato kushte dhe që ta mbështjellësh me rjet. Me rjet e bën vetëm Olti. Po. Olti, ne përshëndesim Oltin. Olti është muzhinjer dhe ka sap i mirëfillt, mishi dhe një nga më të mirë dhe mishi. Shumë është e vërtetë. Ne kemi shok të mirë dhe bashkëpunojmë shpesh. Edhe atë ndarjen anatomike e bën shumë bukur. Në një nga transmetimet e ardhshme ne do bëjmë dhe një bashkëpunim bashkë me Oltin, se në dimër ne bashkëpunojmë shumë me kasaperin e Oltit. Po. Kur bëjmë evenimente, mishi, bëjmë kosha gici, bëjmë shumë gjëra në furë, domethënë. Plotsojmë kushtet e njëri tjetrit. Po, ashtu. Me pak fjalë, unë i ofroj furin, ai ofron mishin. Po, shumë. E bashkëpunojmë. Po, me një fjalë, domethënë mbështetesh tek Olti. Po. Vetëm e vetëm për ndarjen. Që bën anatomike të mishit, apo jo? Në shumë gjëra, edhe për mishin, se është shumë e vështirë sot që të gjesh në treg një mish të mirë, e të jesh i sigurt se ai mund duket i bukur kështu. Një bërzoll gici, ose një bërzoll viçi, ose një fiorentina mund të duket e bukur. Po, në momentin pastaj që ti e pjek, ajo i mungon shija ose forma. Atëherë, ne mbasi kemi mbështjellë rolin e pulës, e vendosim në një tepsi, e mbështjellim fort me letër alumini që ajo thjesht të fiqet nga brenda dhe mos i dalin lëngjet edhe të thahet. I hedhim pak ujë tepsi si mos na digjet në furrë. Pasi pak. E mbushim tepsin dhe në gjysëm, pasi kjo nuk ndikon fare të mishi, se ujë nuk arrit të depërtojë brënda, nga letra alumini. Dhe e kemi gati. Kjo është gati për të futur në furrë. Po, kur e kemi shtruar këtë si pet, fletën e mishit pulës, pasi kemi hequr kockat, jemi kujdesur që lëkura e pulës mos na prishet, mos na hapet vënde, e kemi marinuar mishin e pulës, apo thjesht e kemi mbushur vetëm. Mishi i hedhur krim, piper e kështu. Mishi i pulës është i hapur. Edhe ne nuk e marinojmë në masë, që ti hedhim krim, piper ose ne këto gjëra e lëm sallamit. Sallami është ka një marinim të fortë. Po, është vërtet. Djathi që përdoret është djath me yndyrë, nuk është mozzarella që është pa yndyrë. Dhe ajo ka një marinim të fortë, edhe specat japin një aromë karakteristike. Plus pastaj me kockat e pulës ne kemi zije, kemi bërë një bolion që në fund kushdo mund ta përdorit edhe si lëng, t'i japi një ta lëngëzoj, ta bëj çim të lëngshëm ose mund t'i bëj edhe një krem ose një diçka. Po. Mënyra si ne shërbejmë është kjo në lokal. Ne jemi çik të thjeshtë në lokal, nuk bëjmë shumë zbukurime në pjata ose nuk i kam. Jo se si kam qef unë ato gjëra, po dua që njerëzit të ndihen si në shtëpi, këtu ne. Po jo, thuaj çik tani që ti je nga Vlora dhe do mishin mish. Nuk do të kesh pranë asë sancat, asë... Mishë e mishë nuk i themi pullës, po si ishte në hellë. Po si mishë në hellë, ë? Po, po si ishte... Po dhe pulla bëjt në hellë, mo. Po si ishte i shinjë në hellë, dhe pëshuat mishë në hellë. Mirë. Dhe këte vendosim në furë, me një temperaturë të lartë, furë e shpisë, dhe në maksimum po ishte për 15 minuta. Nuk është se ka një problem, nuk arrin ta djegju, sa vetë do ta pjekim më shpejt, domethënë edhe pjekja nga brenda do vazhdoi pasi letra alumini nuk e lë që ajo të digjet nga jashtë, po krijon një gjys presioni brenda dhe pa. Ajo piqet gradualisht e gjitha. Bukur. Atëherë e kemi vendosur. Këtu shumë një pjatë. Po, ajo është. Çfarë është kjo? Ai është që keni bërë gati juve. Është lëngu i kockave të pulës. Ah, është lëngu i kockave. Që zonjat në shtëpi kur ajo të jetë pjekur, të jetë gati ai
pula, roleja, mund ta hedhin si lëng për t'i dhe një aromë më të fort pule, ose mund ta bin pak krem, me pak gjallë, ta përpunojnë, ta bin një salcë, ose me pak mjell, ta trash, një tjesht ta bin më kremoz. Po, mund të bëjt një pure, për shumë. Mund të bëjt një pure me patate. Përsa i përket mishit, sepse ato kocka, mendoj unë. Ato kocka mund të dalin një suk shumë e mirë. Bravo. Mund të dalin nga mishi nuk i dhe asgjë asë njërë poshtë. Kërishma. Dhe ne nuk i kemi edhe poshtë. Kjo është arsye. Pa tjetër. Këte vendosim për më vonë. E lëmë për më vonë, basti të piqet. Pra, kemi përgatitur mishi dashur. Një role me pulë, po me komplet pulën duke hiqë kockat, me shumë kujdes, pa e prishtë lëkurën në mënyrë që mbushja të bëhet e rregullt dhe mos të dalë mbushja nga kjo lloj pete, mund ta themi, me mishin e pulës dhe të qëndrojë brenda. Pastaj është mbledhur me letrën e aluminit, është vendosur në një tavë, është mbushur. Mbushja është sipas dëshirës. Po sa më thjesht jeta, aq më mirë është. Do të thotë mos humbi shije pulës dhe kalojmë në shije të tjera të miksuara. Të pa dobishme. Ne nisemi të ham pulë, nuk nisemi të ham. Pikërisht. Mirë, shumë bukur. Këtë mbushje apo këtë role mund ta themi shef Miri që e gjejmë këtu te Amantia. Veç picave. Po. Kjo është pjesë e kuzhinës. Pjesë e kuzhinës. Ne bëjmë një kuzhinë të thjeshtë, të shpejtë relativisht, pasi kemi shumë zyra afër dhe ata që marrin pushimin e drekës nuk kanë shumë kohë të duan të hanë shpejtë shpejt. Duan të hanë shpejtë, mbarojnë për 10 minuta çerë kore dhe të ikin. Po. Roleja jonë pulës zgjat 15 minuta në furrë, 15 minuta është gati. Ndërkohë që zotria ha një sallatë ose diçka tjetër, ajo është aqë 10 minuta, 15 minuta është gati dhe është e mjaftueshme për 2 persona, është që... Shumë bukur. Ajo mund tjetë dhe për një gjanë, nëse ajo që për tjume, ajo mund tjetë për 3 persona, për bukurin. Vare, ajo vare, po që kemi ne ofrojmë për 2. Kemi ne... Se ne në guzhin, edhe në pizzerin që se patë, në pizzat i bëj më të mëdha se normali, nuk bëj pizza familjare, bëj masën mesatare që në thonjza. Për një person. Për një person, po gjithmonë është më e madhe. Edhe pastat që neve bëjnë janë gjithmonë, pjatat tona janë abundante, që njerëzit mos të vinë të porosin 1, 2, 3, 4 pjata dhe të ikin të jenë të pa ngopur. Mirë, pra e ndoqëm të role, do të shojmë më vonë, e të shikojmë dhe me qëfar do të shëqërojmë, karënci apo jo, karënci të shëqërimi. Sa herë që gatuajmë, sidomos kur bëjmë një loj mishi në furë, mendohemi dhe me se do t'a shoqërojmë. Edhe besoj dhe juve këtu në restorant, këtu të Amantia. Dhe ne shoqërojmë me diçka. Keni... Dhe ne shoqërojmë me diçka. Dhe unë për këtë rolen e pulës, me që kishe mbushjen me speca dhe me djath, do i bëj disa speca në furë. Po? Dhe pak pomodorini të pjeku në furë. Po? Po të pa marinuara. Po? Të piqen thjesht. Thjesht do piqen dhe kur dalin me pak vaj, pak trip, janë gati. Në një pothuajse letër alumini, që këto të jenë pothuajse të prekura, ndaj ne përdorim vasketa të holla alumini. Të jenë pothuajse të prekura me furin. Po. I vendosim pak ujë poshtë, mos të ngjitet. Po. E njëjta gjë si me mish. Edhe më pjekje. Këto thjesht do piqen. Se kjo me ujin më vjen pak si çudi, ha? Se më duke s'ku do avullojnë e do bëjnë si zjera. Jo, këto nuk do avullojnë, vetëm ujë do avullojnë. Temperaturë furit tonë është shumë e lartë. E përkani ti, dhe jo, Miri. Temperaturë furit tonë është shumë e lartë edhe në qo se ne i vendosim pa... Ta avulloj speci, nuk ka ndollu në njerë. Lëngu speci. Do avulloj lëngu ujë, pa tjetë. Lëngu speci. Temperaturë është shumë e lartë edhe në qo se ne i vendosim pa ujë. Ato ngjiten me enën dhe thahen me enën. Se temperaturë poshtë më shumë e lartë. Nuk është një lloj si furi. Një shoqërim shumë i thjeshtë. Thjesht. I lehtë. Perime, pak a shumë. I lehtë edhe për organizmin. Edhe për organizmin. Edhe për organizmin. Bukur shumë. Tani do të kalojmë në një pjatë tjetër si mendon, sa të presim ato? Piqet roleja. Ne do vendosim diçka tjetër prapë në furrë. Prapë të thjeshtë. Po që edhe këtë ta presim se të pishet. Ashtu se në furrë do jetë kjo. Mendoj të. Jo, po ke gjetur mënyrën më të mirë, ti më të lehtë. Tash nuk e di se ku ta kushtoj këtë gjë. Ti kushtoj shijes.
Apo t'ja kushtoj lehtësimit në punë për juve? Ky është lehtësim në punë, është shpejtësi në punë, është dëshie e veçantë. Është dëshie e veçantë. Se fura ajo nuk është furë me gaz, e tham pak më parë, nuk është furë me gaz, mund ta bëjnë të gjithë mund të bëjnë. Mund të bëjnë mish në furë ose pesh në furë ose të gjithë mund ta bëjnë. Po aroma që lëshon fura ajo është e veçantë, është me dru, nuk e di. Ç'është kjo fura juaj më? Ti jep gjithë dëshie kaq mirë. Si fura apo është edhe lloj duri që përdorim? Si fura jon ka shumë, po janë të veçanta për qytetin. Mirë, ç'do të bëjmë tani? Ne do bëjmë një koce. Po. Me perime. Në furrë. Në furrë. Po. Gjithmonë. Ne mund ta përdorim, thjesht e kemi pastruar, i kemi hequr barkun dhe luspat. Po. Ka dy mënyra për ta pjekur. Për ta pjekur në furrë, ose kështu siç është, ose ta shfiletojmë. Po. Nëse është orar drekë dhe dikush nxiton ose do ta bësh shpejt që ardh nga puna, zonja në shtëpi kanë ardhur nga puna, do të bëj darkën shpesh. Po. Shpejt, është më mirë ta filetojnë, sa e piqe do gjysmën e kohës për të pjekur, se është gjysmë trashësie. Perimet edhe un i kam dhënë një paraprakje gjysmë zjerrje në tigan, që kjo të na ai sa më pak kohë. Nëse neve e lëm kështu siç është, kjo do të paktën 15 minuta, 20 minuta të piqet. Në qoftë se ne e ndajmë në dy pjesë, e filetojmë në dy pjesë, por pa ja hequr kockat, halat, thjesht ndajmë peshkun në dy pjesë, ajo do 10 minuta. Juve mendoni ta bëni kështu të plot? Apo jo, si mendoni? Mendoj si të duash ti. Si, për jo, të reguar jo, jo, jo. Në shpi, unë dua, shiko që fa ndodhë. Vjen një dhe klient në restorantin tuaj, dhe sigurisht që ne e bëjmë këtë gjë që edhe ti ofrojmë, si tuash. Kliente, mënyrat e të gatuarit këtu. Janë dy mënyra të bëj një peshku me perime në furrë. Është ose i plot ose i ndarë në mes. Po, ju i servini në dy mënyrat. Po. I servini duke në të dyja mënyra. Po duke ja kërkuar mendimin e duke ja kërkuar gjithmonë klientit. Nxitoni, doni ta bëj shpejt, andaj apo doni të prisni të se nëse se është edhe gjëri tjetër, nëse neve e lëm kështu siç është, peshku është më i lëngshëm nga brenda. Po. Nëse e presim, ai është pak më i thatë, nuk është një lloj. Këtë do të thosh, do të thotë që kur peshkun e kemi të plotë, kemi mundësinë e shijes më të mirë, sepse edhe më i butë. Po, ka më shumë lëngje dhe është edhe më i butë. Do sa shumë na krijohet tharje? Krijohet pak tharje në ajo nuk është tharje si zgara. Po, se zgara ajo është e lëngshme, po ka në atë lëngun janë lëngu perimeve, lëngu i verës që ne diedhi për marinim, është më shumë lëng marinimi se lëng peshku, pastaj nuk është më siç është kur është i plot. Po, ja ta kemi parasysh këtë. Edhe në shtëpi tona kur ne ta gatuajmë, ose nuk e katuem dot, do vim të amantja, ta shiojmë. Mirë. Si të bëjmë? Si të duash, nuk e di. E vendosim. Tani, unë kam ardhë të shohë këtu, se si juve e gatuani, pastaj ju e dini vetë. Ta themi më mikë shtu, apo jo? Vendosim peshkën, po e marinoj me... me pak krip, jedhim pak piper, i shtojmë perimet. Po. Te perimet ne kemi bërë gati. Janë gjysmë të përgatitura, a? Janë gjysmë të përgatitura. Janë perimet të kaluara 2 minuta në tigan. Po. Brokoli, pak si relake, sote që pak patate. Thuhet në gjuhën e kuzhinës apo jo? Mirë. I shtojmë pak lëngat perimeve. Që marinimi të jetë sa më natyral, mos të ketë shumë. Ulli, tomate, dhe pak speca. Speca? Karota normalisht. Po. Që shkoj me peshku. Kjo është një tavë shumë e mirë, në fakt. Kjo është një tavë... Përveç të vlerave që ka peshku që ne... Po, dhe perimet, na... kjo është pak a shumë... Jo pak a shumë, po është një pjatë dietike e plotë. Pa tjetër, se ka shumë pak tjetër që është dietike. Shumë pak yndyrë, shumë pak vaj. Dietike, duke marrë dhe vitaminat nga... apo vlerat ushqyese të perimeve, duke marrë vlerën e peshkut për acidet yndyrore që ka omega 3, janë yndyra të cilat treten në temperaturën e trupit. Ndaj dhe dietologët na i rekomandojnë. Nuk është si yndyrë e mishit që do temperaturë më të fortë për të drejtuar organizëm. I vendosim dhe pak fareve verë të bardhë. Verë të bardhë. Po. Lere mos e pyet. Dhe mendoj se një gjë e mrekullueshme. E shpejt e thjesht, ha? Në shpejt nuk bëhet. Në të gjitha këto, pregatitja e zonjave në shtëpi dhe rëmuja që bëjnë, përveç se te pula që ka çik punë, po.
Se e vendosëm dhe pak shereber. Të është vetëm koha që do presin me furën. Dhe ndërkohë që peshku piqet për 10 minuta, kam bërgati një salat ose diçka tjetër. Pa. Ose ndërkohë që pula piqet, zonjat mund të bëjnë supën me buljonin e kockave. Kanë kohë të mere me diçka tjetër. Dhe me lodhjen e ditës mos t'i shtohet edhe gatimi në shpizëm. Po, për atë përpiqemi. Edhe relativisht. Edhe emisioni jonë t'i qëllim ka. T'i letësojmë ambisat që mos të rinë në darkë, kur rinë në darkë zakonisht. Ndosha dhe mamaja, ku shëti, ka bërë të veprimi në darkë, ham darkën, dhe mi shëtë për nesë. Qa të bëjmë nesë? Jemi ne, që ju kujtojmë, se shëtë të bëjmë për darkë. Apo jo, si tua? Po. E pranon? Po pa tjeve, pa tjeve. Mirë, shumë. Edhe peshkun e vendosim në furë, edhe kjo për 15 minuta për tjetë gati. Ja, pra kemi përgatitur dy pjata, le të themi, apo tava. E kemi vendosur këto në furë dhe do të presim të piqen si peshku edhe pula. Apo rolea e pulës.